Qindra persona kanë humbur jetën në përleshjet mes fraksioneve rivale të ushtrisë së Sudanit Jugor. Sipas BBC-s, në kryeqytetin Juba, bilanci i viktimave është 400 deri në 500 vet. Në dy ditët e tentativës për një grua shteti, trupat e ish-zëvendës presidentit Riek Mark u përpoqën të rrëzonin qeverinë e ligjshme të presidentit Salva Kiir nëpërmjet armëve, duke sulmuar institucionet në kryeqytetin Juba gjatë orëve të para të mëngjesit. Ushtria e vendit të formuar pas referendumit, në të cilin shumica dërmuese e sudanezo jugorve votuan pro shkëputjes nga Sudani në korrik të 2011-s, arriti të sëmbrapse këtë sulm pas disa orësh shkëmbimit të ashpër zjarri. Këshilli i Sigurimit të OKB-s bëri të ditur për BBC-n se lufta civile është fare pranë. Më herët qeveria tha se 10 figura politike, përfshir ish-ministrin e financave, janë arrestuar.